Habit Serena Sula, me Feron dhe Getinjon kam bërë çdo gjë. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Serena Sula, vajza që ka çmendur rrjetet sociale së fundmi ka qenë e ftuar në emisionin Expulse, ku i la të gjithë pa fjalë me veshjen e saj ekstravagante dhe bëri disa deklarata të forta. Modelja foli edhe për fillimet e karrierës së saj, se si është bërë famshme dhe nuk u kompleksua as pak të pranonte që një nga detajet që i ka dhënë famë ka qenë pikërisht lidhja me Feron dhe me Getinjon. Sipas saj, ajo ka bërë çdo gjë me dy reperat, më shumë jam njohur si modelja e skandaleve. Bumin më të madh e ka marrë në portale me Getinjon që kanë bërë me Feron, sa Serena. Qa ke bërti me këta? E pyeti moderatori Ronaldo Sharka. Qa s'kam bërë, gjëra pikante, u përgjish Serena Sula. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.